një vals ne të dy, po e evitojmë. Bravo. Shumë faleminderit. Ti marrim ato 4 pot. Ti je shembull I gjallë që ushtrimi sjell perfeksionin. Gjithçka ishte fantastike. Sa keq që gjërat e bukura gjithmonë duhet komentohen shumë pak. Shumë faleminderit. Shumë bukur. Shumë bukur. Faleminderit në radhë parë që na solle një këngë kaq të bukur. Ke një potencë vokale të jashtëzakonshme, shumë afër potencës së madhes Vaçezela. E solle këtë këngë në një mënyrë të mrekullueshme, e intonuar me një zë kristal dhe emocionin fillove ta japësh sipas mentimit tim modest në pjesën e dytë të këngës. Në pjesën e parë po çliroheshe, po merrje xhiron, u ngrohe dhe nga fundi shpërtheve dhe edhe më emocionove përveç se këndove e intonuar dhe në mënyrë profesionale. Bravo, vazhdo kështu dhe me siguri kur të rritesh ti do të bësh këngëtare. Shumë faleminderit. Ishe sakt, korrekte, e sigurt për atë që doje dhe bëre. Po, shumë mirë. Shumë faleminderit. Sa kënaqësi ndjeva që solle një këngë të madhe të bukur shqipe të kënduar nga I madhi Avni Mula. E vërtet, këndonin... Po, se këngë këndojsh një dy. Ariadhe Avni Mula. Absolutisht, e vërtet.
Sa mirë që emiton, bravo. E kam imituar Avni Mulën, me të vërtet ishte një legend. Bravo, ama. Bravo Lezha që të ka. Shumë faleminderit. Bravo. Po. Shumë faleminderit. Bravo, më shoqë. Ke kënduar shumë bukur. Dhe e keni nderuar Lezhën, nuk di. Ha? Shumë faleminderit. Presojmë që po. Tjetër që po, që thua thanë 4 antar të rrisë po. Bravo. Shumë mirë ishte. Shumë e mirë. Shumë. Fantastike. Vërtet. Po u çlirua nga duke kishte gjysma e punuar, trupit. Po, është punuar. punuar. Po, duket po. Duker nga hapja e gojës, mbajtja Aha. e buzëve si kalonte zanore. Fryma duket punë. Po, fiks. Pa punuar. Absolutisht.